Këto barriera të prishura ndodhen në kryqëzimin e Laçit në autostradën Milot-Lezhë, të dëmtuara nga përplasjet të lëna aty si një dëshmi e traumave të shkaktuara ndër vite. Pak më tutje janë disa lapidar, ku kohë më parë si pasojë e aksidenteve kanë humbur jetën njerëz. Ky është një ndër kryqëzimet më të rrezikshme në autostradën fushkry Milot-Lezhë, por siguria në këtë rrugë lë për të dëshiruar në gjithë gjatësinë e saj. Edhe pse një prej rrugëve me trafikun më të lartë, sidomos gjatë sezonit veror, por e njohur edhe si një prej akseve me numrin më të lartë të aksidenteve, kjo rrugë duket se nuk ka patur vëmendjen e autoritetit rrugor. Në shumë pjesë të saj barrierat anësore janë dëmtuar nga aksidentet automobilistike dhe ashtu kanë mbetur. Kalimtarët preferojnë të kapërcejnë barrierat e hekurave dhe të kalojnë mes për mes autostradës duke sfiduar hapur fatin e tyre, në vend që të kalojnë në vendet e përcaktuara për këmbësorët. E ndërsa automjetet që dalin nga rrugët dytësore, nga rrugët e fshatrave, gjejnë rastin të shkurtojnë distancat dhe hynë në autostradë, përveç këtyre dhe shpejtësia e lartë mbetet problem, ndaj edhe kjo rrugë çdo vit regjistron numrin më të lartë të aksidenteve automobilistike, ku nuk janë të pakta ato me humbje jete. Lapidarët me lule të vendosura anash rrugës duhet të shërbejnë si këmban alarmi për më shumë sensibilizim në radhë të parë qytetarë që të respektojnë rregullat e qarkullimit, por edhe për autoritetet që ta konsiderojnë këtë rrugë si një autostradë të mirëfillt dhe një rrugë në të cilën është e frikshme të kalosh.